diamond. Shine bright like a diamond. Sa bukur me tërë këto spila heri dhe me këtë zë kaq të veçantë që ke. Si u përcoll tek ju Diamonds nga heri? Unë shof herin mbas disa vitesh, nuk e shof herin sot. Madje unë do thoja që heri duhet pushoj pak mbasi të mbaroj X Factory, sigurisht duhet pushoj pak. Por një djalë në këtë moshën tënde me një sensibilitet të tillë është vërtet i rrallë dhe i çuditshëm. Unë e shoh mënyrën se si e interpreton këngën dhe se si e përcjell edhe tek ne, tek juria. Tuna, si të erdhi kjo këngë? Kënga Diamond është në fakt një këngë me shumë attitude, me nuanca aktrimi ku heri sinqerisht për mua e solli në mënyrë shumë të zbrazët. Nga ana tjetër, unë kam një përshtypje që heri po bëson disa ndryshime vokalistike dhe ndoshta kjo nuk e lejon që të nxjerrë 100%-shin e tij në interpretim. Megjithatë, unë mbetem një fan shumë e madhe tij dhe besoj që këtë javë do të mbijetoj sepse e di që ka shumë për t'i dhënë kësaj skenës. Alban? Është e vërtetë që heri është një rast fenomenal dhe një talent që rrallë herë shfaqet në këtë moshë. Me këtë ndjeshmëri dhe me këtë kontroll vokal dhe pjekuri vokale, e vërtetë është gjithashtu që është po kalon një fazë të pubertetit ku zëri ndryshon dhe burrërohet. Un jam i bindur që ne do shokoheshim shumë më shumë po ta kishim dëgjuar për shembull para një viti me atë zërin fëminor, të kapte nota akute të frikshme, por ai është duke u zhvilluar dhe jam i bindur do jetë një artist shumë i kompletuar në një kohë shumë të shkurtër. Neve duhet jemi vetëm pak të kujdesshëm këtë periudhë me herin, gjithashtu edhe pak të durueshëm. Bravo herin. Qëfar të kemi thënë e ty heri, qëfar këshillet kemi dhënë gjatë javës? Mos folë. Po pse folë ti tani? S'duhet kishe folur as tani, që të bëra një test të vogël. Sa shumë përpiqemi dhe sa shumë fizkulturë ju bën ajo vogël koçë juaj që është... Alketa, unë mendova se i keni dhënë këshillë mos zërë të dashur këtu në Tiranë. Po ajo s'diskutohet, se neve kemi rregulla shumë të forta, madje është një këngë që do vi pak më vonë që është ndaluar për të gjithë ata që janë në moshën 14 vjeç. Soni, po sa thash emri nuk fillon asnjëherë komentin. Po pra dha jotën. Startin. Do e thoj që ishte një performancë me mjaft personalitet nga ana e herrit dhe më vjen mirë që ja doli mban dhe ashtu sikur se të votojnë shumë në internet, do doja që ta votonin sot me SMS që herri të jetë ndër më të mirët në këtë X Factor. Herri të marrë sa më shumë vota sonte,
Nëse nuk e kuptuat emri i Herit, keni filluar vetëm këtë episodin e fundit, a ndiqni X-Factorin, kujtohuni nga ideali që kishte një veshje si me diamant, këndoi një këngë që quhej Diamonds, ai quhet Harry, është një ndër më të rinjt në këtë garë, marr sa më shumë vota sonte Herit.